është procesi për të vënë në punë tornon. Në fakt janë të pak të rinj që shprehin interesin për të mësuar këtë zanat. Sot kemi ardhur në Bilisht për t'ju sjellë të detajuar ditën e një tornitori, si jeton ai dhe familja e tij nga të ardhurat e këtij profesioni, i cilësuar si ndër më të vështirët, le ta zbulojmë tani. Zakonisht ngrihem në orën 7, 7 e gjysëm, se s'ka përse të ngrihem shpejt. Ngenën e kam njeriu më të mirë që kam një orë deri më sot. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët në shtëpinë time, quhem Ismail Fifo dhe ju ftoj të ndiqni një pjesë nga jeta ime. Popi! Popke! Zakonisht Gena ma bën kafen edhe vejzën mua edhe popit gati. Popke, hajde! Ja, popke, hajde veci. Këtë finxhanin ma blevi Gena në Sarandë kur ishin vjetë për pushime. Genki, të lukshin dorë. Ja të bashkë mirë, ditë të mbarë të kishë. Arrupshe. Ke ndo një punë në dorë? Kam një, në ty punë ka këtë vogë lakëshu. Beso gjenë nga ora 12. Pasaj, po a erdi ndo një. Vazhdojmë, po se erdi do dalëm nga mbas ditja, me motor ose me makinë. Me motor o dalëm lartë, me devollin lartë. Po pëkje, qeni e kam marë të vogël në një ish kolegja i me tornitore, Luli Qoriga, e ka shpinë dyku në rrugica më poshtë, a është shumë, shumë bezdike, kur ik me motor në njënë, më ndjek prapa, këtu rreth dhe që pasaj lodhet e nuk më ndjek do të. Po kur vete në dyqan që marrë do një gjek shumë, ku dhe që të veç së të lejaj. Rri, ja, hejta shi në këtë moment shko si rikturi. Popi, shua shok, oj voç këti. Në gusht bëri një vjetorin qeni, tër ditën të rishë këshu, s'lodhet. Lodhet këtë djali.
Që nga vitin 1982, gjerë në vitin 2003, kam punuar në kjo oficinë. Disiplina në punë fillon që në vendin e punës, që duhet mbajtur pastër. Nuk duhen lënë veglat rrëmuj që të dish ku t'i gjesh. Të targën që është e varur në raftet e oficinës, e mbajsh këshu thjesht si nostalgji nga Amerika. Në fillim benja punë të rëndomte, pasaj fillova elektricist e hidraulik. Për rreth 15 vjet. Ky quhet shtrati i tornës. Para fillimit në punës në tornë, duhet bërë lubrifikimi i shtratit tornës, si dhe i karelit të tornës. Arsyet janë që makineria mos konsumohet edhe karelit të rëshqas kollaj mbi shtratin e ti, si dhe rrit për jetëgjatësinë e tornës. Gjithashtu, para se të fillojt puna, tornua lihet rreth 10 minuta, ose nga 5 deri 10 minuta, ndezur për të arritur parametrat e precizionin saj që bumen, të gjitha ingranajet, të tërë detalet që ka si kutia ushqimit edhe kutia e shpecis. Dhe si da fillojmë prodhimin e disa boklave, modeli këtyre do bëjnë këto, me këto guzhinetë. Ky më kam betur që dije, dhe shi do vazhdojmë t'i bëjmë sot. Si fillim do presëm edhe dy copë më kam betur që dije pa prerë, edhe vazhdojmë me proceset e tjera të punës në torno. Kur ka punë shumë, punoj pothuajset edhe gjerë në orën 6-7 të mbrëmjes. Kur s'ka, pasaj mesatari arin gjerë në orën 3 të mazdites. Shqe vendosëm kalibri 70 mm edhe presëm. Duhet kesh një durim shumë, unë i them me ekurat nuk hajt i natë. Gjerësia e kësoj kuzhinete është 12 mm. Me 20 mm. Në që do të tornojmë, vrimën e kësoj do të bëjmë me këto përmasë. Kjo nuk është punë e rëndomë, kjo është punë shumë e penikoqiri. Varion dhe që në rreth 20.000 lek, 50.000 lek në ditë kështë. Po të duash punosh, arin, në çdo lloj profesioni, jo vetëm me këtë. Për interesin e të rrimve, po thuaj se këtu është zero, jo vetëm këtu, po edhe në tërë Shqipërinë. Këta të rrimë t'i duanë t'i pejnë të ardhurat brenda ditës, po nuk i fiton do të pa punë e djecë, pa gjuarë konë. Unë them, kjo brez që po vjenë, është si buboreci i patates që vetëm ha edhe prishë.
Kjo është presë. Presë hidraulike. Kjo shërben për futjen ose ndjerjen e akseve, buzhinetave, bokullave, të çdo gjë që do forcë. Kjo është deri në 10 ton. Bën shtypje. Genușii na soli petula, gineștar ca i femic te nga devolina. Njan bosh brenda, panda i fem, që si janë të vërtejta të plota. I kemi me mjaltë e me djath të bara. I... Hai, hai, pop, hai, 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 ce nu hai, hai, de luăm și doar me genki. Ha, erda. Ne te mbëdhi që doar, bre. Nuk ka vida në të mbëdhi që. Gati klasi të foli të gjalli se pagi kjoj servisi që ti thua shi qarë na duhet. Gjeco, foli që ti ustaj të do vita si lakta pëmë, qarë vitë duhet ti beja ti filit ato, foli ca. Përshëndetje që oksie. Mirë. Qarë vidhë ka qenë ati e këputurën? 12 që jeshtë ajo? 14 që tja pesh. Oke. Po, bo, do gropa tja shok? He? Do gropa e? Dalo të marrë dhe më dhe gropa. Merjo të... Merjo. Dalo, dal, dal, prite, nuk vi do të ashtu, po dal të ashtu një rape. Po do të bëjmë të ka bëjmë të bëjmë të bëjmë të bëjmë të bëjmë të E të s'kima dhe është kjo ajo atje, ja. Eshe fiksa ti. Pa është këputur apo është pëna? Eshe këputur, vida, eshe këputur. Po kave që ti bësh fileta. Dashke, mire. Dhe gjopë me erdi njerë i atje duhet të ndjerë një vidhe poshtët. E futëm do të në gropa? E futëm, si se. Opa, opa, mja. Që në moshë të vogile kam patur shumë qef mekaniken. Mbaj mend kur kthesha nga kopshti i fëmijëve, rinja me orë të tëra pas makinave kur prishqin në rruga e Bilishtit. Edhe e kam patur shumë qef mekanikin edhe nga erbaziteve a shumë vinja që zhgrujeshim në prato hekurat e sëntesë. Yeah.
Ti i kam betur një copë këtu brenda. E shkëputur dhe duhet nxjerë. Erë sa procesi gjatë, varet që shansë ka e kjo. Hajde shok. Aha, po vidhën do t'ja vera y, 14 me 1 gjysmë. Sa dhe t'yra? Në më gjash fizik. Si a mata unë atë... Ske të vëtë qka. Nuk i e një birë të ullodhe. Rofsh. Qarë kishëm e shukë? Ta tërnojnë e këte? Kishëm e 2.5, 2 mm. 30 e duhet? Po, 30. Okay. Te, kjo? Qovë se sesh një qendrë s'ka gjë, e? Se varet si është salduarë kjo. A shikoj, ta zej gjysmë, ta bej gjysmë në ndej gjysmë në këtej që të bejt kjo një qendrë, pasaj bishti këtej si ta kishë. Për mekanikin pujësore, përgjësish i riparojnë. Vetëm ato gjara që s'mund t'i riparojnë do, ato ven i blenë. Plus që eta bleshtëreja është kosto e lartë, përshem një aks që këtu mund të riparojnë me 10.000 lek të vjetra, ti ato aks mund t'a blesht në trek, mund t'a blesht prej 50.000-60.000, që këshu do s'do, nuk të leverdis t'a blesht. Kur është njëta pun që i bëhet e njëta cilësi arjet prapë. Ku je futur ti? E, do vishë borën tre atje lartë. E, o mirë. Rofë. E, dhirbe. Qarë kisha? A, shuk. Në të tata, t'i konë me qikurë. Më thanë që t'a dojë me elektrodë aluminë, ose me defonë. Në të dojë me dojë. Po, ku është ajo? Vetëm hitu kazan, ka para u, kazan këne i vitu gjemë. Po ta eqesh kazan, këri qëti qësi. Ta shi sot, s'ta bëjmë, më vonë. Një ditë qëtë. Sot se jemi të zanë.
Tashi po shkojmë në klubin që mlidhemi si shoqëri për të pirë një gotë bire. Kjo është nga rrugicat e qytetit Bilishtit. Edhe si që shikoni, dikur ka qenë shtruar me kaldren, po sot ka zënë në vendin asfalti. Edhe për fat keq sot rashi, jam bërë me gurë, me dhera rruga. Këta kemi qezmën e madhe Bilishtok. Këtu e ka zanafillën, si pas gojdenave, qyteti Bilishti. Inxhinier, ta që kure e lamën e me, të djelën nesër? Po, si tjetër, po së mbajti nesër e me, kështë një vizit tjetër. Jemi një grupë shoqëror dhe 13 veta, dhe të gjithë festojmë ditë lindjet. Në përgjithësi festojmë në teren. Banë mënë kur nga Amerika nga dërgonë dhe nga 100, nga 200 dolarë. Nga dërgonë dhe vazhdimisht nga 100 dolarë që bëmi se bëhet këtu. Jo që bëjmë se bepe, thjesht për kujtim që më lidhë. Kër ka edhe nga Amerika në fillim, nga ka kritikua. Se në përgjithsi, bëjmë aktivitetet, si shdo shqiptar, në gjene parë kemi misë. Ndo në biftek, taj dhaqe, bërdzolla. Ky në fillim, që shkjo budalek, pini duke ngrënë mishë, mishë nuk hajt, vetëm mishë të kuqë, vetëm mishë të kuqë, vetëm pulë. E ne në fillim përim se bebe këti imin më vetëm pulë, që tarë tarë. Zvazhdoj 2 muaj, 3 muaj, pasaj filloj po në ajave racionin tonë. Në ndërin në fjesë tonë, të ashtë. Në u përshtatë, në kjo në abjetin tonë. A, një një marë, vajzë të marë. Do dalë për një shëtitje? Mi kam rënë devollit më shdo qoshet, më shdo pshat kam vajtë, me motor më shumë. Filma. Po si? Si, di. Eba. Në bazë vitit 2003, opa, ja. O, Fatio! Hajde, hajde këtu, rria tjeri.